Miqë Top News, mirë ditë, unë jam Gjoj Malësia dhe kjo është programi Breaking. Do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me zhvillimet më kryesore. Do t'ndalim edhe njerë tek mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Njëherë, ndaj me e vetëm si deputeti opozitës, filloj një procedim dhe burra sa më shpet të qenë në spak pa asnjë lloj prove në kundërshtim me çdo procedurë. Dhe pse? Sepse unë, doktor, kam denancuar grabitjen e pronës publike në mes të kryeqytetit për para palatit tonë që është grabitur nga ky ndërtus, i cili është dirigjuar nga Edi Rama dhe Erjon Velia për të bërë një kallëzim në spak. Shtëpia ime është me dokument për para noterit dhe me një kontratë, nuk do të merrem me detaje se e din këta media, dhe me një kontratë para noterit dhe me deklaratë të lëshuar po nga ky ndërtuesi se si është përfituar shtëpia ime për shkak të shërbimeve. Mbas 20 vitesh, duke qenë se unë kam kërkuar interpelancë parlament për Edi Ramën pikërisht për këtë provën, duke qenë se unë kam kërkuar dhe kam denancuar në SPAK dhe në tek prokuroria këtë person, duke qenë që ka lidhje me një deputet Partisë Socialiste, e kanë dirigjuar për të bërë mua një kallëzim që gjoja për mos deklarim pasurisë. Pra, është thjesht një sulm politik ndaj deputeteve të opozitës dhe ndaj meje me qëllim që për ta bërë pisë dhe opozitën se ne jemi të gjithë një lloj. Dhe me qenë se jemi të gjithë një lloj, pra vjedhë Edi Rama dhe janë dhe këta një lloj edhe në mbanin ne. Ne nuk jemi hajduda. Spaku duhet merret me ata që vjedhin. Spaku duhet merret me ata cilët grabisin pronën publike. Spaku thotë që unë merrem edhe në mënyrë proaktive, unë e denancoj në parlament se ka grabit pronën dhe vetë kadastra e anullon vendimin e legalizimit se ishte vjedh prona publike. Këta me një burra pa prova ta çojmë spak. Pra ne, doktor, ki nuk është një sulm vetëm ndaj meje, se nuk do ta zgjas shumë. Është një sulm publik ndaj çdo deputeti të opozitës, ndaj çdo njeriu që guxon të ngrej zërin ndaj krimeve korrupsionit kësaj qeverie. Unë personalisht, për ju themi gjë, më motivon më shumë dhe do të vazhdoj të bëj, të denancoj çdo ditë dhe nuk më frikin dot, nuk më ndalojnë dot as Edi Rama, as kush për shkak të ngrejtjes zërit. Do ta bëj dhe do duhet bëjmë të gjithë të njëjtën gjë që spaku sistemi drejtësisë të merret me provën, të merret me ligjin dhe mos dirigjohet edhe të mos marr urdhra politik nga Edi Rama. Faleminderit. Faleminderit. Nuk ka dyshim që është krejtësisht proces politik. Dhe tani është bërë botërisht e njohur që kjo institucion dhe drejtësia është një armë politike në duart e diktaturës. E tillë është rasti yt, i tillë shumë i rëndë është rasti me Ervin Saljanin, rast të cilin ne do ta paraqesim në të gjitha instancat ndërkombëtare, sepse ajo është aty vetëm se guxoi të denoncojë mafjen, të kryejë detyrën e tij, misionin e tij si deputet. I tillë është rasti i kryetarit Partisë Liris. Ne duhet të përgatisim dosjen për në Hagë, sepse është torturë shnjërzore publike. Ne do të dërgojmë dosjen, do të punojmë me Partinë Liris të dërgojmë dosjen e tij në komisionin e torturës, antitorturë në Këshillin e Evropës dhe të ndjekim të gjitha instancat në organizatë Kombeve të Bashkuara dhe kudo, sepse ekzistojnë komisionet antitortur dhe ajo ishte një tortur publike, ishte një keqtrajtim shtazor publik. Ndaj dhe me juristet më të mirë ajo rast do të paraqitet të gjitha instancave si një rast i ushtrimit për hakmarrje torturës publike.
rasti i pa ndodhur në një herë. Faleminderit doktor, faleminderit Aslanit për fjalën. I kërkoj mediave tani që të vazhdojnë, që të kemi mundësi të vijojmë diskutimet e brendshme në grupin ton parlamentar. Faleminderit shumë gjithëve. Mirë, ishte kjo fjala e zotit Berisha nga mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Zot Berisha tashmë pas një viti i lirë, po merë pjesë fizikisht në këtë mbledhje të dytë të grupit parlamentar, ku sigurisht do të ketë diskutime se i takon aksionit të pritshëm të Partisë Demokratike dhe të opozitës në muajt në vijim, që do të na çojnë fakt edhe drejt zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Në fjalën e tij, Berisha përmendi një seri çështjesh të ndjeshme, i foli edhe për nevojën e trajtimit nëpërmjet komisioneve parlamentare aferave sipas tij korruptive në projekte të cilat përfshin edhe vepra të mëdha infrastrukturore, sikurse është dhe porti i Durrësit. Nga tjetër, Berisha ka folur gjithashtu edhe për presionin e madh shtetëror që po ndeshin sipas tij deputetët dhe funksionarët e lartë të Partisë Demokratike, duke prekur në veçantë rastin e ish deputetit Ervin Saljani. Gjithashtu pati edhe denoncime të tjera sa i takon rasteve kur deputetët, gjithmonë në këndvështrimin e tyre, janë ndeshur me presion edhe të llojit gjyqësor për shkak të këtyre denoncimeve. Mirë, ne do të presim vetëm pak çaste sapo të kemi në një lidhje drejt për drejtë edhe kolegun ton gazetar Bekim Bici për të bërë një përmbledhje të asaj që është diskutuar. Bekim, uroj të dëgjohemi çfarë ka qenë, po themi, theksi i fjalës së Berishës sot. Berisha, në fakt, gjoju u ndal në disa pika, por s'pikë së pari falenderoj të gjithë deputetët për përpjekjet e tyre dhe për amendimet e bëra për buxhetin e ri, i cili kaloi vetëm me votat e majorancës socialiste mbrëmjen e djeshme në kuvendin e Shqipërisë, pavarësisht se nuk u mor parasysh edhe një herë asnjë prej amendimeve të bëra nga deputetët e Partisë Demokratike. Dies. Për këtë arsye u detyrua zoti Berisha që ta nisë fjalën pikërisht me këtë, duke u kërkuar, duke i falendëruar për përpjekjet e tyre të bëra, por nga ana tjetër u ndal edhe tek porti i Durrësit për çka paralajmëroi që Partia Demokratike do të kërkojë ngritjen e një komisioni hetimor për të hetuar ato aferë që sipas tij është një aferë e cila dëmton rënd buxhetin e shtetit. Por krahas aferës apo le të themi pretendimit edhe komisionit që pritet të ngrihet apo do të kërkohet të ngrihet komisioni hetimor për portin e Durrësit, zoti Berisha u ndal edhe në çështet e tjera, ndërkohë që në së fundmi vlen të theksohet që ndoshta edhe një nga pikat më të rëndësishme që ai preku ishte dërgimi i çështjes së zotit Meta, pra ish presidentit të Republikës, i cili u arrestua nga gjykata kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit për shqyrtim në instancat europiane, qoftë kjo deri në gjykatën e Hagës, pasi sipas Berishës e gjithë ajo skenë që qytetarët kanë parë gjatë arrestimit të ish presidentit të Republikës, tashmë presidenti i Partisë së Lirisë, zotit Ilir Meta, ka qenë një keq trajtim çnjerëzor dhe një torturë çnjerëzore publike, për çka do të duhet që t'i adresohet edhe organeve kompetente ndërkombëtare për të marrë, le të themi, një farformë, një zgjidhje apo për të marrë një tjetër rrugë e gjithë betejë ligjore tashmë edhe e ish presidentit të Republikës Ilir Meta. Po ashtu një pikë e rëndësishme është shprehur zoti Berisha që të gjitha çështjet e mbyllura nga SPAK do të dërgohen në shkallët e tjera të gjyqësorit për t'i ezauruar të gjitha ato shkallë brenda vendit dhe më pas për t'i dërguar këtë çështje edhe në gjykatën europiane për drejtat e njerëzit në Strasburg apo në organet të tjera ndërkombëtare. Vlen të theksohet, ndërto janë edhe çështjet për vjedhjen apo blerjen e votës në gjatë fushatave të ndryshme elektorale, të cilat janë gjykuar nga gjykata kundërkrimit të organizuar
caktuar dhe korrupsionit. Ndërkohë, menjëherë pas fjalës hyrëse të mbajtur nga ish-kryeministri Sali Berisha, kryetari i Partisë Demokratike, mbledhja e grupit parlamentar po vijon me dyert të mbyllura ku do të sqarohen të gjitha rrugët që do të ndjek Partia Demokratike në përballjen me majorancën socialiste, por mbi të gjitha edhe aksioni opozitar se si do të vijojë mosbindja civile, e cila sipas zotit Berisha është një aksion i cili nuk do të mbarojë qoftë kjo nëse do të jetë e nevojshme deri në ditën një ditë para zgjedhjeve, pra para heshjes zgjedhore. Pasi sipas tyre një nga pikat kryesore që kërkon opozita është qeveria teknike, një kërkesë e pakontestueshme sipas tyre, pasi vetëm me një qeveri teknike do të mund të ketë zgjedhje të lira e të ndershme për balë asaj që e konsiderojnë narko-regjim të drejtuar nga kryeministri Edi Rama. Ndërkohë, Bekim, se i takon mbledhjes, çfarë vendime të rëndësishme mund të merren? Vlen të theksohet që tashmë zoti Berisha pritet që të, siç e thash edhe një herë, pika kryesore është ajo e aksionit opozitar, se si do të vijoj aksioni opozitar, në çfarë forme, në çfarë trajte do të marrë mosbindja civile e paralajmëruar dhe e që po vijon prej, le themi tashmë më shumë se një muaj e Partisë Demokratike, e cila do të jenë të gjitha ato rrugë që do të ndiqen dhe forma që do të marrë kjo mosbindje civile, pasi vlen të theksohet që zoti Berisha ka shprehur që janë mbi 70 forma të mosbindjes civile dhe deri më tani sipas tij janë përdorur vetëm disa prej tyre, pra rreth 3 apo 4 forma të mosbindjes civile. Dhe në të tillë situatë zoti Berisha pritet që të flasë tashmë edhe me deputetët e Partisë Demokratike në mënyrë fizike, pasi më herët zoti Berisha për shkak edhe të masës të sigurisë arrest shtëpie e ka patur të pamundur të jetë i pranishëm fizikisht në mbledhjet e grupit parlamentar, por tashmë ball për ball do të flasë me secilin prej deputetëve për aksionin e opozitës, por palon pas edhe një pikë tjetër të rëndësishme që ka të bëjë me fushatën elektorale apo me takimet në diasporë, pasi sipas tyre vota e diasporës është ajo votë që mund të bëjë diferencën në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të 2025-s dhe kësaj do duhet një organizim dhe bashkëpunim të gjithë deputetëve pavarësisht ndarjes së tyre në zona, pasi vlen të theksohet që vota e diasporës do të lexohet në atje ku ai votues, pra ai qytetar i cili është në diaspor, ka patur së fundmi qendrën e votimit apo le të themi gjendjen civile. Kësaj do të jenë të detyruar një farë forme që të gjithë deputetët sipas zonës për katse elektorale do të duhet të organizojnë edhe takime të ndryshme me shqiptarët në diaspor në vende të ndryshme. Ndërkohë në këtë moment duket që ka përfunduar edhe mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, nuk dihet nëse do të kemi apo jo një komunikim për mediat nga kreu i grupit parlamentar zoti Gazmen Bardhi, ndonëse, si që thamë edhe më herët, kishte një fjalë hyrëse dhe le themi denoncuese të liderit të Partisë Demokratike, kryetarit të saj, zoti Sali Berisha. E qartë, falenderit, Bekim. A do vish, jo? Mirë, do të presim në rrasë se do të ketë deklarata për para selisë së Partisë Demokratike nga Gazmen Bardhi, ka përfunduar shpejt me sa duket ky takim i radhës i deputetëve, por ndërkohë le të kalojmë tek një tjetër zhvillim, tek struktura e posaçme antikorrupsion, do të shohim atje se cilat do të jenë të rejat në raport me ngjarje të ndryshme kriminale dhe sigurisht që në SPAK pritet të ketë dinamika të forta. Aktualisht kemi parë dosjet një pasnjëshme të dala nga përgjimet e dy platformave që dikur besoi se ishin të sigurta për komunikimin e krimit të organizuar, kanë fjalën për Sky dhe EncroChat. Ndërkohë vetëm një ditë më parë një zhvillim interesant është bërë i ditur nga Europol me thyerjen e një tjetër platforme të njohur tashmë si Matrix, ku ekspertët kanë lënë të kuptohet se ka qenë disi më e komplikuar se programet fillestare dhe se flitet për miliona mesazhe dhe 34 gjuhë të ndryshme përfshirë edhe Shqipen që do të ekzaminohen nga ekspertët për të parë mundësin e bisedave me sfond kriminal në këto të fundit.